Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do përgatisim një kulaç për përshesh. Ne që jemi në fund vit dhe në traditën tonë është patjetër në tryezën tonë përshesh me gjelbeti, unë mendova të sillja për ju si e bëj unë kulaçin për përshesh. Ktu kam marr 3 filxhan, sot do punojmë me masa kuzhine. Ktu kam marr 3 filxhan çaj me miell ruri. Ktu kam 1 filxhan çaj me miell misri. Shtojmë një lukë çaje kryp, një lukë çaj sot buke, dhe të gjitha së bashku do t'i përzjejmë. Është një kulaç që bëhet tepër i shkrifët. Mielli i misrit nuk ndihet fare, vetëm se kulaçin e bën të butë, nuk bëhet i ngjitur. Aq mjafton për zjerja. Do t'i shtojmë gati 50 ml vaj. Dhe në fund fare do t'a zëm me dhall. Do dhallin duke punuar, duke përzier. Nuk mund t'i japë do t'në një masë eksakte, sepse ndryshojnë edhe filxhanët e çajit nuk janë një lloj. Dallin unë e kam bërë me ujë pak të ngrot. Do t'a vendosim në sufrin dhe do t'a punojmë pak me duar për 50 minuta. Masa e miellit nuk është shumë e fort, po dhe jo e butë. Do t'a punojmë derisa t'na shkëputet nga duar. Kulaçi ka arritur këtë masë sa që nuk ka më mbetje në suprim, por i ka marrë të tëra dhe në këtë moment kulaçi jonë është gati. Në një tavë të lyre me pak vaj. Vendosim kulaçin. Nuk është e thënë që të hapet sa tava, sepse gjatë kohës së pikjes ai e merr formën vet. Thank you.
shtojmë disa rima me pirun që të kulloj më mirë. Dhe në këtë moment kulaçi jonë është gati për në furë. Do ta pjekim për gati 40 minuta në temperaturën 220 gradë. E vendosim në furë. E poqëm kulaçin për gati 40 minuta. Kulaçi është në këtë gjendje. Është i butë dhe i shkrifët. Shtohur, por jo plotësisht. Dhe për ta bërë përshesh, unë e thërmoj në këtë mas. Toprat jo shumë të mëdha, por as të vogla jo. Vendosim soprat në një tas më të dukshëm. Dhe në këtë mënyrë e bëj unë kulaçin për përshesh. Kulaçi i bërë në këtë mënyrë do t'ju bëj një përshesh të butë, të shkrifët dhe jo të ngjitur. Kjo ishte edhe receta jonë për sotë. Faleminderit që më ndiqni. Nëse ju pëlqejnë recetat tona, subscribe në kanalin tonë në YouTube Pasion Kushine. Faleminderit.